Ndahemi. Pse? Se ka rënë Dajt në borë dhe ti s'më çove. E ha. Unë do iki vetë dhe do e shofësh me qa makine. Çuni do e marrë këtë Benzin. Është BMW. E, ish në çike mirë kjo? Po, se është X6. Po ti thesh BMW? E kisha fjalën që është makinë 4x4. O, kjo s'qa nga makinë, qa nga tabel shumëzimi. I pas kam vjetër freksionin. Nuk ka freksion se është automatik. Se mos më arrestojnë për armbajtje pa lejere. Mos ki merak, po dita ngasësh. Nuk bëhet llaf. Po qysh ndizet kjo? Kështu. Po më shtyp timoni, re. Mos ki frikë. Po qysh ta nis? Më fal, ke ngarë ndonjëherë mjet pa marshe? Pore, kam ngarë gomarin. Si? Gomari s'ka marshe. Aha, pra nuk di ke ta ngasësh automatin. Dire, ja qojsh për ta ngarë ditën, kjo për natën dhe reja për të ranë gjumë. Më vjen keq po ti se nge dot. Oh, po unë duhet bëjmë pa tjetër një xhiro me këta. Thirr të dashurin po deshe. O maskara, do bëjmë një armë pushim sa të shijojmë luksin e BMW Benzit nga makina me qera shpata? Po mirë. Vendimi hyn fuqi që tani derisa të mbaroj qeraja makinës. Makina me qera shpata ofron cilësi, siguri dhe çmimet më konkurruese.